Ballokumja është një nga ëmbëlsirat autentike shqiptare, traditë e qytetit të Elbasanit dhe simbol i ditës së verës gjithashtu. Prej shumë vitesh, Eglen Baku përgatit ballokumen tradicionale elbasanase me recetë të trashëguar nga nëna e tij. Ai tregon se edhe pse ballokumja ka një recetë të thjeshtë në përgatitjen e saj, duhet kujdes. Sekreti për të bërë një ballokume të mirë është duhet të kesh gjalpin e mirë, vezët e freskëta, gjithçka lëndën e parë që na duhet, por do dhe dashuri edhe respekt për atë që bën. Tradita e do që ballokumja të gatuhet në enë bakri, po çfarë ndryshimesh ka sjellë koha? Tradita e do të bëhet në enë bakri si peshë moti, por në përpunishte më tani për të mbuluar dhe sasitë e tjera kemi kaluar në veglat e punës. Ena e bakrit gjithsesi edhe në pastiçeri në Greqi kur ne punonim përdoreshin shumë. Ena e bakrit është më e më e më higjien, më e mirë për gjëra të tilla, sidomos dhe për ballokumen. Kërkesa për ëmbëlsirën e ditës së verës vijon të mbetet e lartë. Atëherë deri më sot shitjet kanë qenë shumë ok, shumë në rregull. Por thjesht ka mungesë të popullit shumë. Kanë ikur shumë njerëz. Ai thotë se edhe pse shumë qytete të tjera përpiqen ta përgatisin ballokumen, sërish receta elbasanase nuk arrihet dot. Sado që ato mund ta imitojnë deri diku, por kjo është një festë e qytetit tonë. Edhe do s'do ajo është e jona edhe do ngeli po e jona. Sado që mundohen të tjerë të bëjnë atë që bëjmë neve, po atë që bëjmë ne s'e bëjnë të tjerë. Përtej traditës, në Elbasan, por jo vetëm shitja e ballokumeve është bërë pjesë e biznesit të pastiçerive.